Një përshëndetje nga këndy ynë i gatimit dhe nga zonja Vjollca, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Çfarë do gatuajmë sot? Mirë se erdhët në misionin ton. Sot do të përgatisim byrek me lakër. Recetat me byrek me lakër janë të ndryshme. Jo, mund të përdoret dhe lakër arme, po unë kam një lakër, lakër të bardhë. Që janë nga më të ndryshme. Që gatuar pak më parë. Me mish, pa mish. Unë do të kombinoj sot, do ta bëj me perime. Me perime dhe me lakër. Që shikoni këtu. Qepën e kam tretur shumë. Do të hedh me njëherë selinon, se nuk na del koha, dhe pastaj them për bërësit me njëherë. Pra qepë selinon janë të ganë. Selinon me gjithë gjethë. E hodha me njëherë, se po ta lija dhe një sekundë, qepa do të më digje. Dhe i ka urdisë së bashku, si që shikoni, lakrën e kam bërë më parë, për arsyet thjeshtë të minutajit. Mirë do të ishim, që të gjithë ingredientët të bëshin me radhë njëri pas tjetrit. Pra, do hidhim një kokër qepë, ndërkohë po them edhe për bërësit, një kokër qepë. Do të ka urdisni me 2-3 lukë vaj ulliri, dhe me njëherë në bas qepës do të hidhim lakrën. Pra, një lakrë mesatare, mesatarisht 1 kg të vi lakra, do të agrim ju i më të fare, se na bëhet si baltë. Por, normal, asë shumë e trashë. Grirja, një grirje normale. Me njerë, basi do të kishim ka urdisur lakrën ashtu, mund të hidhim selinon ose selinon bas qepës. Nuk ka radhë fare, vetëm se karotën do të hidhim në fund fare. Do të ka urdisim për arsye mund të presim me atë grirësën e patates, që qërojmë patate, por këndshëm është edhe nëse ne e bëjmë thjesht në një rende, në një rende të trashë, se ju të gjitha ambisat mund të përdorin letë atë. Tani, e ka urdisim pak selinon, kam bërë një kombinim perimesh, që mendoj që është e shishme. Nuk do t'ja hedhë të gjithë karotën, do t'hedhë tre qerekun, ja, do t'a lë pak, mund t'a përdorë më pas për salatën, sigurisht nuk e hedhim. Dhe të gjithë këto ingredient, pra do t'ishte qepa, do t'ishte selinoja, do t'ishte lakra, por nëse unë do t'i hedh nga zjarri dhe t'i vë në pejt, sigurisht nuk do t'a realizoj dot. Pra ndaj më duhej që lakrën t'a ftoja pak, por ambisave ja u them që duhet e gjitha të bëhet së bashku në një tigan për arsye se marrin aromën e njëra tjetërës. Pra duhet një lakrë, duhet 200 gram djathë, aj djathë i jep shije, nuk do të përdor vezët, por nuk përjashtohet mundësia që në një byrek me lakër, nëse do të kisha mish të grirë, do të hidhja një qik salt skosi për t'i dhënë shije, mund të hidhja dhe vezë. Do t'jetë një recetë që ndoshta për kalorit që ka një qik më shumë, mund t'a bëjmë në një kohë kur të më jetë akoma të më ftohtë. Sot me ndryshime si për janë temperaturat. Shtu me perime. Do të shpenzojmë dhe 100 ml vaj ulliri. Dhe lakra shkon shumë në dimër. Dhe një pako peta. Ambisat që kanë mundësi t'i bëjmë petat vetë. Atëhere në brumë do të marim mjellë. Ke 500-600 gram. Mjellë 500 gram. Do të marim 350 ml uj. Do të hedhim një lugë ose dy lugë vaj ulliri. Edhe një lugë uthu, e ndimon shumë për papur pejton, dhe këto janë i kryp, ingredientët që ambisat bëjnë brumin. Po, për të përgatitur dhe nuk ka nevoj që të qëndroj, thjesht kësh brumi që përdoret për byreku. Qdo brum byreku, do që të qetsohet 20-25 minuta, për arsye se pejta hapet dhe më mirë. Ma di do përnohet një qik, e fiton elasticitet dhe hapet shumë rrjetëshëm. Dhe me mjellin divela, keni sukses të paparë. Dhe jo vetëm në byrek, por edhe në ëmbëlsirat të ndryshme, në petulla që kemi gatuar. Të gjithë këto, i bashkojmë së bashku. Në fakt me të lungët e drurit është pak më e vështirë. Tani e lëmë pak sa të disa të bëjmë të përzirë me njëra tjetërën dhe do të falenderojmë bashkëpunëtorët tanë. Është moment i tyre, është hapësira e sponsorave tanë. Takojmë pas pak. Do të nisim tani që të shtrojmë, si të thuash, byrekun, të vendosim gjellën e përgatitur, mbushjen. Kemi me lakër, karota, selino, hodhëm edhe specin djegës. Po, hedhim dhe tre lukë gjellë uthull, uthull vere, e lënë vera e barë, dhe ki parasysh që vera po hape, përdorim
ajo fillon, kalon një kohë dhe fartohet. Ne përdorim në mënyra të ndryshme. Kemi edhe dhe piperin e zi. Nëse do ta përgatisni këtë byrek me lakë të ushi, që nuk përjashtohet mundësia, nuk do t'i hedhim mufullë. Sepse detyrimisht e ka vet. Jo, e ka vet. Por duhet shpëlar mirë dhe duhet kalohet në tigan derisa të përthithet komplet lagështira e turshisë. Pa. Tani e luajm petën me pak vaj. Jo shumë. Edhe nëse, shiko, mund t'i japim forma nga më të ndryshmet. Më thjesht është që ta hapim, t'i vëm petët. Sa peta janë këtu? 12 peta, i vëm ja 7-8 peta poshtë, hedhim një pet po, një pet jo e spërkatim me vaj, edhe më pas në mes thjesht një mbushje. Pa. Mund ta bëjmë në tre këndsha, që e presim këtë petën deri këtu, e palosim dhe mund ta shtojmë, mund mos ta shtojmë nëse e doni shumë të plot. Hedhim hargjin në cep dhe i palosim në drejtime të ndryshme tre këndsh. Mund t'i bëjmë dhe në formë cilindrike, që është më komode, dhe kur i pret duket ajo ngjyrat, po, ngjyrat me dhe të fton, si më thon, të josh për ta shijuar, dhe unë mendova që ti sjell kështu. Nëse pra, ka ndonjë. Pra vetëm një pecë tani. Vetëm një pecë. Ne kemi lyer me vaj. Ja, do të vë dhe petën tjetër. Dhe fillojmë me hidhet dhe djathin. Po, okay. Do të kemi kujdes ke kripa, i hodha shumë fare pak krip, ma dhe ambisat më pa, sepse është djathë që ka një qik krip. Shiko, edhe gatimi, si që shikoni, është plot, kemi marrë dhe verat e shumë të rinjeve. Po. I bukur, ha? Shumë i bukur me ngjyra të vjeshtës. Dhe pa tjetër që ka shije. Lakra, ma dhe është jo vetëm në të ngrënë, që është shumë e mirë për shëndetin. Por lakra, dhe nëse ne përdorim lakrën për dhimbje të ndryshme, është e vërtet. Trupi mjafton që ne ta shtypim pak me atë shtypsen e mishit dhe mund ta vendosim ke gjuri, ke bryli, ke dora, ku e kemi të dhimbje, në lëkurë, e lëmë gjithë natën. Imagino se konsumojmë, zënja Vjolca? Urdhëron? Kur ka këto veti që vendosin e saj në arim të qetësojmë dhimbje, të imagino kur e konsumojmë. Shumë e mirë. Tani, shiko, mbushja bëhet një qike plot, këtu nuk do të hedhim vaj, për arsye se ka vetë vaj, pesa e mbushjes. Pra do ta tani, ja, biletra do më ndihmoj. Ndërko, unë do t'ju tregoj anvisave se si është lista jone për bërë dhe si kundër po e shohin dhe në ekran. Pra byrek unë sot e sjellim me lakër, një pako peta, një kokër qep, 1 kg lakër të bardhë që e kemi përgatitur më parë, 3 karota, një dek selino, një spec djegës, 3-4 lugjele uthull vere, 200 g djathë të bardhë, 100 ml vaj ulliri, krip dhe piper të zi. Kemi përgatitur, si thuash, me 2 peta e mbushëm me pjesën e gjelës në formë roleje dhe lëmë kështu. Do të pjekim kështu dhe do të mbushim tepsin dhe më pas do të vendosim në furë ku furën e kemi parangror temperaturën 200 gradë në basi të piqet për 25-30 minuta. Atëhere lëmë që të qetësohet, jo të nxehtë dhe do t'i presim pra një. E presim njërë në gjysëm, më thjesht dhe më pas edhe njëherë. Ose, nëse i doni më të mëdha, 1, 2, 3. Pra, e lëmë këtu dhe vazhdojmë tani me pjesën tjetër. Marim për sëri 2 petë, fillojmë njërë me njërë. Në këtë mënyrë, me 2 petë ka ishtë të holla, ne konsumojmë më te për mbushën gjellën, se sa brumin. E heqat me rakun që po ham bërek. Pra mund të ham pak më shumë e kam fjallën, se sa brumin. Por ama më te për konsumon perime, se sa konsumon gjellën. Dhe kombinimi me karotën në fakt dhe me selinën është shumë i mirë, sepse ne paka shumë në këtë formë e përdorim edhe në salat lakrën e bardha, po jo me sigurisht, në salat, me pak qep, me uthull, kombinohet me portokal, kombinohet me ullinj, bëhet lakrë, me karotë të grirë dhe, shtu të them. Dhe kam përshtypjen se anvisat këto e përgatisin në një tas,
dhe e kanë, do shta dhe për 2 ditë, e lënë në frigorifer, varet nga përbërësit që do të hedhi, mështi paka shumë ajo lakra e kuqe që e përdori. Edhe mund të lënë, po gjithmonë të mbuluar, me afton të bësh një ditë po, një ditë jo, sot dhe nesër, për pas nesër më ndoj që... 2 ditë maksimum, nëse se... marinohet, fillon dhe zbutet shumë, më tepër se ç'duhet. Ma afroj një qik atë. Fashë, mund ta bëjmë dhe pet-pet, nuk ka... Zgjedhja është e juaja. Si të dëshironi ju, jepni formën edhe... Sigurisht që edhe pasi e formojmë rolen, do ta spërkasim me pak vaj ulliri. Po, në fund po, edhe në mes. Gjithë gatimi këtu, është edhe qepa, edhe pse unë i bëra veç e veç, thash që hedh 3 lugë, ndoshta edhe 4, e shikoni se sa ju do të gatuani, vaj, kështu që vajin brënda e ka, dhe vajin e shpërndan vetë, tham që një pet po, një pet jo, i bje që vaj këtu depërton mjaftushëm. Është e vërtet. Ja. Nuk e ngjeshim dorën, e lëm kështu të lirë, ja. Por, ka një sekret, flas për anvisat e reja, dhe unë këtu jam për anvisat e reja, se moshatarët e mia din të gatuajnë shkëlqyshëm ndoshta dhe më mirë se unë. Dhe gjithmonë palosja do të jetë në fund. Është vërtet. Që do të fiksohet, që të mbahet dhe fiksohet mirë. E luajmë dhe me pak. Tani e luajmë dhe me pak vaj. Vaj ulliri altis, ë? Në kontakt edhe pse do hyjë në temperaturë, e përthis komplet. Po e mban të butë dhe sigurisht të mban veshjen e vet. Perimet të vlerave që ka edhe unike. Kështu kemi vend edhe për një dy. Edhe për tre. Të tjera, edhe tre, mund ti. E kam llogaritë edhe tre. Me petët dhe me gjellën, po, patjetër. Në rregull, kështu do të vazhdojmë. Në pjesën tjetër çfarë do gatuajmë zonja Vjosa? Kemi fruta mbi tryezë dhe perime, po shoh. Shiko, unë për po, këto perimet janë të gatuara në minutazhin e duhur. Do të shoqëroj pjatën me një çik sallat, por mund të shoqërohet shkëlqyshëm dhe me kos, dhe unë nuk do të sillej diçka të re, po sillja kosin këtu. Do të bëj banane të skuqura me pak gjalp, do t'i shuaj me lëng portokalli dhe me një lugë sheqer. Sa e shihmë ta përqendrim. Do të kenë vetëm sheqerin e vet dhe më pas do t'i shuaj me 4 lugë gjelle konjak. Do ta lë derisa të avulloj dhe konjaku, i gjithë ky proces nuk do të shkoj më shumë se 5-6 minuta në tigan, dhe do t'i servir si në një trajt ëmbëlsire, po një ëmbëlsir me vetëm një lukë sheqer, më kuptoni? Është vërtet dhe komplet ëmbëlsir që kanë fruta, po, me atë ëmbëlsir. Dhe kanë një shije të veçantë. Ne shqiptarët nuk para i përdorim, por është janë shumë shishme. Duhet ta mbyllim këtë hapësirë të parë, do të takojmë pas fleshit informativ në pjesën tjetër. Takohemi sërish bashkë në pjesën e dytë të këndit të gatimit. Ju kujtojmë se kemi përgatitur në pjesën e parë byrek me lakër, e kemi vendosur në furrë për t'u pjekur. E tani bëhemi gati për një ëmbëlsirë të shpejtë me banane, që është edhe receta e dytë. Po. Kemi 4 banane. Dhe do t'i qërojmë bananet. Nuk do t'i... Do t'i jenë të pjekura mirë apo normale? Banane. Okay. Do t'i presim horizontalisht. Shumë pak sheqer pas kemi për një ëmbëlsirë, vetëm një lukë sheqer. Heqim çik majë. Dhe bananët do i presim pra në gjysmë horizontalisht. Mund të më ndihmosh me qëruhë në një rëna. Ja, kjo është, kemi këtu. Dhe do të përdorim frutin e bananës, dhe jo më kohë të kemi përzgjedhur si thuash për të gatuar sot këtë ëmbëlsirë me banane, sepse ka shumë studime që kryen për vetit vlerat që ka ky frut, sidomos për zhvillimin e trurit të fëmijëve është shumë i mirë për ta konsumuar, por pse jo dhe në dietën tonë të përditshme, duke e përzgjedhur atë dhe duke ditur vlerat, ne mund të rregullojmë shumë mekanizma të metabolizmit, mund të jetë shëruese ose mund të jetë një frut shumë i mirë, sidomos edhe lëkura që ne hedhim për pastrimin dhe për zbutjen e fytyrës. Në shumë mas ka përdoret banane, nga brënda, maskat e patjetër, pjesa e brendshme, madje edhe këto fijet.
si thua, ta nisim me këtë material për të kuptuar më mirë vlera dhe ne vazhdojmë qirojmë dhe presim në mes, apo na duhet që ta nisim... Jo, unë do të vendos mes... një lukë gjallë, edhe me njërë do të filloj nga puna. Okay. Po, mund të filloj, s'ka problem. Të donim që ti prezentosh iman visave në regu, me vlerat. Vazhdojmë. Ndiqeni këtë material, do të orientojni shumë më mirë për ju që e keni lënë bananën, sidomos dhe tek fëmijët keni parasysh, ndikon shumë për zhvillimin e trurit. Kënaqurin tuaj dhe mbi të gjitha lufton sëmundjen, kjo duke shtuar banane në vaktin tuaj. E vetmja gjë që ne mund të bijem dakord për bananen është një frut i ëmbël që kënaq dëshirat, por jo vetëm. Ajo që ne mund të mos e dimë është se bananet janë një mjet i fuqishëm për të luftuar trashjen, përmirësuar funksionimin e veshkave, madje edhe duke ulur rrezikun e kancerit. Për më tepër, një rrugë për të përmirësuar shëndetin tuaj. Nëse jeni duke provuar 25 frutat më të mira për kënaqësinë dhe shëndetin tuaj, është mirë të dini edhe 10 arsye pse duhet konsumojmë më shumë banane. Bananet mund të duken si një frut mjaft i ëmbël, por ata janë në fakt një mjet efektiv në arsenalin tuaj të tentativës për të humbur peshë. Bananet janë të ngarkuara me fibra të tretshme. Kushdo që vuan nga dhëmbjet e gurve në veshka mund të ketë një mundësi të mirë shëndetësore. Bananja mund të ndihmojë në përmirësimin e funksionit veshkave dhe redukton rrezikun e kësaj sëmundje. Merë një frymëlet duke shtuar disa banane në dietën tuaj. Ulumtimi i publikuar në Journal British ka treguar se fëmijët, të cilët konsumuan banane, patën më pak gjasa për të marrë frymë mesor dhe kanë simptoma të tjera respiratore se ata që konsumojnë lloje të tjera të frutave. Bëjeni sytë tuaj më të prehtë duke konsumuar një banane në mëngjes. Vitamina A në përmbajtje të kësaj peme të shishme përmirëson shikimin tuaj. Bananet janë një burim i mirë në luftën kundër depresionit, kështu që mos keni frikë për të shtuar një të tillë në smoothie-n tuaj. Bananet janë një mënyrë e shkëlqyer për të luftuar kundër sheqerit të lartë në gjak. Për të përmirësuar kujtesën tuaj, shijoni banane. Ju nuk keni nevojë për të konsumuar me patjetër qumësh për të ndihmuar shtimin e kalciumit që ju nevojitet. Banania është një burim i mirë i kalciumit duke ndihmuar për të mbajtur kockat tuaja të shëndetshme. Përmbajtja e lartë e kaliumit në banane mund të ndihmojë për të ulur tensionin e gjakut dhe për të ndihmuar në zvoglimin e rrezikut të problemeve kardiovaskulare. Nëse ju duhet të shëroheni nga një lëndim, medikamentet nuk janë e vetmja mënyrë për të shëruar. Banania mund të jetë një lojtar i fuqishëm në shërimin tuaj. Ata janë një burim i madh i B6-s, e cila ka provuar me efektivitet në reduktimin e entjeve. Jo një arsye, pra shumë arsye për ta përdorur bananën, për ta konsumuar atë, por ndonjëherë në ndodh që ta konsumojmë kështu siç është si një frut, donjëherë dhe bezdisemi ose na mërzitet si frut. Ndaj do të gjejmë disa mënyra gatimi që ta përfshijmë atë në jetën tonë të përditshme, në dietën tonë, në recetat tona. Një tillë është kjo ëmbëlsirë, do të hedhim 20 gram gjalp. Po. Në temperaturë mesatare, jo në temperaturë të lartë. Pra derisa të shkri, kemi prerë bananë për si gjati. Po. Sa të shkrij gjalpi, do të vendosim bananet dhe do t'i lëmë nga ana që kemi prerë, do t'i lëmë deri sa ato të marrin një ngjyrë pak të verdhë më të errët. Do të razojmë këtu në gotë lëngun e portokallit me vetëm një lukë gjelle sheqer. Po. Me të cilën do të bashkuajmë, si thua, bananet e skuqura. Pra, gjalpi nuk do t'a djegim, si që patë, unë, zgjedhja ime është gjalpi vitan, dhe tani do të marrë bananet dhe do t'i vendosë kështu. Dikujt më duket pak e çuditshme të thua është bananet të skuqura, po që kam për shtëpinë do të kemë një shije të veçantë. Janë, shiko, këto bëhen në trajtën e një ëmbëlsire, por që do duhet të gjejmë mënyrën si e si, nuk do të hedhim shumë gjalpë dhe nuk konsumohet shumë yndyrë. Po.
pasu sa ingrediente. Dhe të tretet mirë sheqerin tek portokalli. Dhe të shuhet edhe me portokallin, edhe me konjakun. Dhe me kaq pak përbërës do të përgatisim pra një ëmbëlsirë të shpejt. Nga ato më të shpejtat fare, me 4 banane, me një portokall të shtrydhur. Duke i lëvizur her pas here tiganin në këtë formë. Po, se ndryshe s'kemi si të trazdojmë të thuash, nuk janë ato janë të buta dhe zbuten akoma më shumë. Madje rrëshqasin, ë? Po, rrëshqasin. Nuk do t'i lëm shumë në këtë gjendje duke e trazuar me gjalë. Ja. 2 minuta. Në basi kohën tjetër, do ta vendosim me pjesët e lëmshme dhe me portokallin. Do t'i lëm 3 minuta të tjera me sheqerin dhe portokallin, sa që shohim, këtu na formohet një si trajt salse. E lëm edhe pak. Ndoshta e kam ulur shumë temperaturën. Ja, filluan të marrin pak ngjyrë. Ajo salsa krijohet nga edhe nga vetëm ëmbëlsia, por edhe nga përbërësi që ka. Banania. I trazojmë mirë dhe e tresim sheqerin bashkë me lëngun e një portokalli. Do të përdorim edhe pak lëng limoni në këtë. Jo, lëngun e limonit e kam për sallat. No, nuk e ke për këtë. Shpëlajmë sa për portokallin, tash mos do e neutralizoj e shije. Ti ke shumë të drejtë, Niki, të lutem më shtrydh pak limonin. Sallatën që do të na shoqëroj byrekun apo jo? Ja. Me lakra, jeshile dhe të fuqe. Tani lëm që të zjejmë kështu. Tani do të filloj të trashet kjo salca, besoj. Do të bëhet akoma më kremoze. Po, fillon e trashet dhe bëhen si të karamelizuara. Madje, mbas një çike, mbas i shuajmë me 4 lugë gjelle konjak, i lëm nja 3 minuta kështu në zjerje. Fillon salca tani. Madje edhe banania ka të pjesën si gelatinoze, si kremoze vetë. Po, kur ajo prijet në mes, ose e kanë prijetën e brëndshme, nëse do ta limin ashtu si qishtë, ndoshta nuk do bëheshe kjo salca kremoze. Ja, fillojnë e bëhen si të idukshme. Po. Në ty tigani ishte vetëm për 3 banane, po. Ska problem, njërën e bëhen më pas. Deri sa ajo salca të filloj dhe të... Të shteret pak. Rëndohet pak, po të... Po. Të shteroj dhe të bëhet akoma me e trash. Po ja kujtoj përbërësit, pra me 4 banane. Nëse e keni sot tek mbajtësja e frutave të huaj, mund t'i përdorni për të realizuar një ëmbëlsirë të thjesht, një portokall, do t'a shtrythni, do t'merë një lëngun, një lukë gjelle sheqerve, të një lukë gjelle do të përdorim, do të mjaftojemi me ëmbëlsin që kam bananet, 20 gram gjallë, vitam dhe 4 lukë gjelle konjak. Dhe gjithçka për të përftuar një ëmbëlsirë që do të rezultoj shumë e shishme, besoj. Pak të nga aroma që vjen me portokallin, me ende nuk kemi hedhur dhe konjakun. Salca duket, që është bërë dhe në fund do të shërbehet me gjithë të salcë. Prit, se ka punë akoma. Bananet, shikoj që morën pak ngjyrë të verdhë më të errët. Dhe tani do të hedhim me një lukë të pastër se mund na teproj një çik. Do të hedhim për t'i treguar anvisave dhe që ta fiksojnë ato se sa është masa e konjakut. 4 lukë gjelle e konjak. 1, 2, 3, duke i mbuluar banane, duke i dhurë sipër. 4. Do t'i lëvizim her pas here, duke e anuar pak tiganin, dhe po t'kishte këtu flak, atëhere me njëherë do të mërshin një qikë flakë. Po unë kam një... Se po më tremë. Ja, në pas. Se po më bëjë shumë shqipë. Skepë se të rëmbesh. Pra ti po i shtonë një flakë artificiale, e? Po, sigurisht. Edhe i lëmë dhe pak. Dhe bananet janë... Unë do t'i lëja dhe një qikë dheri sa... Të trashet akoma dhe më shumë kjo salsa, prit. Jo, gogja e trashësht. Po të shteroj një qikë, se aj portokalli ishe pak si math. Ta. Shrop që bananet kur s'kuqen, nuk arin të zvoglohe, në ashtu që ndrojnë dhe forma edhe... Betëm të kemi shumë kujdes në servirje, se mundet edhe të na... Të përthyen. Të përthyen. Mund të priten dhe përgjysëm, se nuk është në një... Në varësit dhe të tiganit. Ja, shiko?
Shiko salca si bëhet, shiko. U paksua. U paksua dhe tani mund ta largojmë dhe i servirim. Po. Shumë e thjesht ishte, besoj dhe shumë e thjesht. Kapshme dhe kuptushme për anvisat. Një mënyrë tjetër tani ju sjellim, se ka disa mënyra për të përgatitur, si thuash, si çdo përbërës ka atë gamën, shtrirjen e vet se si mund t'i sjellim ndryshe. Ja, për shembull, dhe një banane të skuqura, për shembull, nuk më kish vajtur mendja që ti sjellim në gatim. Vetëm me kujdes që të mos na përthyet, ndërkohë jedhim një sy byrekut, sepse më duket se që nga gati zonja Vjollca është skuqur. Pjesa e sipërme ka marr atë ngjyrën e kuqerend. Unë mendoj sepse vetëm dy petë të holla ishin ato. Do dhe një 5 minutë zbyreku, ja sa të bëjmë atë salcën e sallatës. E sallatës. Ta afrojmë atëre përbërësit në tryez për të përgatitur salcën. Unë këtu po vuaj shumë. Janë të ndryshme. Që mos më pritet banania, por nuk kam çfarë bëj dhe nëse më pritet. Ja. Një salcë me për të sjellë një sallatë me jeshilliqe, si të thuash, me lakra e jeshile me një lakër të kuqe. Do ta përdorim sërish edhe karotën, por në ndryshim salcat janë ato që bëjnë diferencë ndonjëherë dhe në shije, për të sjellë shije ndryshe të sallatave. Regjia na ndihmon tani me koston e ëmbëlsirës, duke qenë se e përfytyrojmë pak a shumë se sa mund të jetë kostoja dhe sa është kilogrami i bananeve sot në treg, do të sjellim më pas edhe koston e byrekut. Për 4 persona është prologaritur banane të skuqura ose një ëmbëlsirë shpejtë me banane, 220 lekë na kushton ne. Mund të përdorni sa banane të dëshironi. Kto që mbeten mund t'i provoj pak. Jo, nuk mbeten ato, i preva unë edhe. Mbeten nga pjata për të servuar. Asnjëherë unë nuk t'i jap ty që lodhesh. Jo, absolutisht. Mjafton duke shikuar kujdes se mos. Një shije janë. Po. Atyre. Nëse dëshironi, ju mund ta moderoni recetën akoma, mund të hidhni këtu rrush të thatë, ta karamelizoni së bashku me këtë salcë. Po sa mirë ka dalë? Shisa e trashër salca, ha? Mund të hidhni... Me të ftohur, me të trashër më shumë kam përshypje. Mund të hidhni dhe një qikë kakao. Që në ka fanta... kakao, farë, në fund fara, apo... Kanel. Por, unë, receta bruto është kështu. Pastaj se cili elementët shtesë janë personal. Aksesorët mund t'i vendosi dhe t'i bëj sipas dëshirës. Tani këtu ani thjesht një banane, është tamam një ëmbëlsirë, po sikur mos ruhet shija e bananës, kombinohet me këtë konjakun, me këtë portokallin dhe me shijen e vitamit, dhe shumë e shijshme. Ja vlen. Mbarova të gjithën. Ta mbarosh që më çepim. Tani këtu kam këtë e bëra thjesht për dekor, sallate, nuk mund të them se është recetë. Dhe që përja u kujtoj në memorien tuaj që mjafton të keni dy sallata. Kombinimi. Mund të jetë në një ditë pa byrek, mund të keni edhe dy lakra, një të kuqe dhe një të bardhë. Dhe ndoshta nuk i trazojmë që mos na dekolorohet, por i vëmë në kolona. Pa. Pak lakër të kuqe, pak lakër të bardhë. Po kemi si edhe po i më lakra, por në format të tjera. Në format të tjera. E kam fjallën që anvisat me çfarë të kenë në frigorifer, nuk është se sajojnë. Po harrojmë për momentin dhe më kushe tavolina dhe salatat ose supat nuk duhen ndarë nga tavolina asë njëherë. O një rao tjetra duhet jetë prezent. Është e vërtet. Nga më e thjeshta deri tek gjithë ato ingredient që ju keni mundësi që të realizoni një salat të tjilë. Unë frigorifer kisha salat, marul, jeshile, kisha dhe radikjo të kuqe. Dhe karotat që më të prua nga byreku, do t'i hedhë këtu, dhe është një salat super e shishme. Me qëfar? Me pak lëng limoni, me dy lëng lëng limoni. Do t'i hedhe pak fare uthu. Unë shpesh e kombinoj salatën ku i ku ajo shishja e uthullës. Ajo shishja. Mos të shantë ju një kitë lutem, mame. Dyta, sa shumë përbërës dhe sa shumë menë që kemi, po. Dyta kemi. Aty poshtë. A, këtu? Ja, që është kur ne nëzitojmë ku përgatisim apsirat tona. Pra me lëng limoni, kripi i hodhe, zënjë Vjollca? Jo, se kam hedhur akoma, mund t'i hedhësh një qik fare krip. Edhe vajulliri, si gjithmonë që bën atë... Do t'i hedhë 2 pika uthullë, shumë pak. Ndo është ta një gjysëm luge, kaq. Ja. Dhe vajulliri. Mësë shumë krip. Ja, si nuk e hodha të gjithë, pak krip, piper të zi. Dhe vajin e ullirit që ne e përdorim
Po sa qërish për... për salatat. Mbushe sa... Tjetë dy fishi i sasis po, po, që... Po, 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 qik më shumë se... Edhe pak, mjaft, mjaft, mjaft. Dhe tani me një tel, ajo salca që ne e përgatisim, zakonisht. Një salcë kremoze dhe... Po, dhe kjo salata është super e shishme. Radicchio nuk është në shijen e marulës, është pak si e hidhur, karota është e ëmbël, dhe këto alternohen shkëlqyshëm me njëra tjetrën dhe japin një shije perfekte. Ja, dhe salata është gati. E trazoj. Salata e kemi gati, nuk kemi të parë, dhe fillim tani edhe... Ja. E trazojmë. Dhe marim pak byrek, një qik salat dhe një mbërsir në fund dhe ja ku bëj një vakti plot. Ose, nëse dëshroni, mund të bëni një sup krem, do të shkonte shumë me byrekun e sotshëm. Një nga këto supat krem që kemi sjell kohëve të fundit për shembull. Bëni zgjedhjen këtë dëshironi ju. Unë thash mbos bezdisë në anvisat me supra, por po them kemi sjell qoftë edhe supra që janë shumë të forta, si të thosh, si lloj, një lloj antibiotiku i kohëve, ato për shembull ajo me ginger, portokall dhe me të gjitha. Çfarë i hodhëm tjetër? Ginger, portokall edhe karota. Po. Domthon karot, ginger edhe portokall, ishte fantastike si shije. Po unë më mbeti me rak desha të sillja një kung, një sup kungulli, kungull të verë, jo një shi. Kungull dimri. Po, kungull dimri me moll dhe moll të ëmbël apo me moll të thartë, se kundulli vetë është i ëmbël, dhe që është një sup perfekte, me mollën e jeshile. Mund ta kemi në ndonjë ditë nga ditë të vazhdim. Vazhdim. Patjetër që doja bie. Mirë, sillim edhe byrekun me lakër, me selino edhe me karot. Kështu nga pamja. Të ftoka shumë zonja Vilta, kështu nga pamja, është bërë shumë i mirë, shumë edhe ngjyra e bukur. Është qëllon ndonjëherë që e djegim shumë ose e lëm pak. Po kanë marrë të gjitha byrekshkat, si të thuash, role, kanë marrë ngjyrë të mirë, të bukur. Tani kjo nuk duhet të prerë. Afrën pak më në mes? Po, pa tjetër. Thamë që nuk pritet asnjëherë, anvisat e din, në natua, ja, dhe mikeshat e mija e din të gjitha, që asnjëherë nuk pritet byreku kur është i nxehtë. Sepse sa po e nxjerrin anvisat nga fura, ajo e mbulojnë pak, jo mund ta spërkasin pak me... Ja, asgjë s'na mbetet në fikën, kjo do të thotë që byreku është pjekur. Dhe ne themi që e kemi... E theksojmë këtë pjesë, kemi përdur vetëm dy petë, sepse ato do të mbështilen dhe është mjaftueshëm... Okej. Okay. Momenti fundit këy për ta përmbyllur këtë pjesë, duke si gjithmonë duke falenderuar anvisat që bëjnë zgjedhjen e duhur. Ja, edhe një. Dhe shumë bukur. Vendosim dhe një çik sallat në anë. Nëse e kemi kohë mund ta sjellim sepse kemi shumë pak kohë për të. Byreku me lakër 430 lek për 4 persona, ndoshta edhe për më shumë ne vësillim më tepër një për afërsi, shoqëruar dhe me një sallat që sa po e përgatitëm dhe në fund fare një ëmbëlsirë të shpejtë me banane. Kjo ishte zgjedhja jonë për ju sot, shpresoj që tjetë një bazë mirë dhe një frymëzim për anvisat. Mos haroni ju në fap, zonja Vilca, lumë shinduar, do të fillojmë të provojmë bashkë në tani, do të në presim. Unë kamera që ta shohin anvisat, këtë pjesën e mbushjes, pa, nga brënda, edhe ta shohin që të gjitha perimet janë të gatuara mirë, dhe shiko sa bukur që duket lakra, duket djathi, duket karota, duket të gjitha brënda dhe shumë pak petë. Pra djathi, karota... Po konsumojmë perime që na bëjnë shumë mirë, se cila nga pak për japin kontributin e vetë në shëndetin tonë. Në mos edhe kombinimi dur është shumë i rëndësishëm. Të lumë shinduar edhe për lodhjen e për kushtimin që tregon çdo ditë, mos harroni të klikoni edhe në balkanweb.com dhe mos harroni të na ndiqni edhe në YouTube. Jam dy orientime që ju ndihmojnë shumë për të gatuar në familjet tuaja. Ne do të shihemi në pjesën e tretë me zonjën Vjollca sigurisht nesër, patjetër. Mirupafshim.